nga kancelari Scholz kërkova që Gjermania ta shtyjë përpara liberalizimin e vizave për Kosovën. Në korrik, pra edhe 2 muaj, bëhen 4 vite prej se Komisioni Evropian ka rekomanduar liberalizimin e vizave për Kosovën për herë të dytë dhe ka konstatuar që Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret. Tash është koha të thuhet se mjaft është mjaft dhe kjo çështje të vendoset për vendimmarrjen në Këshillin e BE-s, pasi Kosova i ka kryer detyrat e shtëpisë e është rrova që edhe Bashkimi Evropian ta bëjë të njëjtën. Gjithashtu, dy hapa që do të ndërmarrim janë aplikimi për antarësim në Këshill të Evropës dhe në partneritetin për paqe të NATO-s, ku llogarisim mbështetjen e Gjermanisë. Këtu në Gjermani ne kemi numrin më të madh të mërgatës jashtë vendit. Siç e tha edhe kancelari Scholz, rreth 400.000 qytetarë të Kosovës jetojnë dhe punojnë në Gjermani dhe ata janë një urë e mirë mes dy vendeve tona pasi janë të mirë integruar dhe janë punëtorë të zellshëm. Shumë nga ata kanë shprehur interesimin që të investojnë edhe në Kosovë. Prandaj edhe unë e ftoj kancelarin që ai të vijë në Kosovë me një delegacion të gjerë investitorësh dhe të shohin mundësitë e investimeve të cilat Kosova i ofron e që janë të shumta, qoftë në fushën e përpunimit industrial, të energjisë së ripërtrishme, turizmit malor, pastaj industrisë minerale dhe realokimit përmes asaj që quhet nearshoring. Kosova ka një fuqi të re punëtore dhe të talentuar dhe mundësi tejet të mëdha e të mira. Kosova është tregim suksesi, prandaj edhe kemi nevojë për ndihmën e Gjermanisë si shtet tejet i rëndësishëm brenda Bashkimit Evropian dhe akter i rëndësishëm në botë. Pavarësia e Kosovës duhet të njihet nga sa më shumë vende, duke përfshirë edhe 5 vendet nga Bashkimi Evropian, në mënyrë që edhe ato t'ju bashkohen 22 shteteve njohëse dhe në këtë mënyrë të pamundësojmë krijimin e narrativave të dëmshme dhe ekuivalencave false.